Cama. Ka dërguar raporte në Departament de Shtetë të cilat nuk i ka publikuar dot kur, të cilat nuk i ka dërguar dot kur në prokurori, sepse janë fundëkry shpifje. Çfarë kërkon tani Edi Rama? Tani i thot drejtësis, hetoni shpifjet e mia, shpifjet e ti. Hetoni se çfarë gënjeshtrash kam bërë unë në Departamentin e Shtetit. Se shef që laku po i ngushtohet. Unë i them Edi Ramës, publikoj ato. I them Edi Ramës, çoj të gjitha ato në SPAK dhe ku të duash. Pra, siç e shihni, e gjithë kjo fushat ka vetëm një qëllim, të mbuloj vjedhjet monstruoze që po dalin çdo ditë të Edi Ramës. Dhe natyrisht të ushtroj presion ndaj opozitës vërtet shqiptare me të cilën e ka absolutisht betejë të humbur. Ky është pingpongu për cilin ju po flisnit në nisjet e emisionit tuaj, në emisionit tonë analizën tuaj, zoti Zhej, po, për çfarë laku flet zoti Berisha, pse për laku po ngushtohet zoti Rama, për çfarë? Problemi është që SPAK-u me sa duhet do vazhdojë ngjyrtasin majtas, dhe këto janë gjasat që afera e inceneratorëve, po ndoshta edhe gjëra të tjera që ne nuk e dimë, por që përshpëriten nëpër korridore për personazhe të cilët e kanë bërë dëgjoni tani se po flasim çik ngjyra popullore tani janë bajkat çeshit të vjedhjeve dhe të gabiteve. Tani ti shkon në për disa zona turistike në për Tiranë, thonë ky është restoranti, këti është ministri, ky është lokali këti tjetrit, ky është lokali këti drejtorit, dhe ma ditë dalin dhe familjarët e ati aty shërben, dhe njëri dhe ke kasa, pasherë a i e breka darga të lokali vetë. Tani, me lokali është, nuk e di se sa mija e romedi katror, nuk e dim se si mund të bëj një zyrtar brok, ne dim se si bën, nuk e dim se si mund të sfikoj. Mund të këtë pasur dhe pronë vetën? Mund të këtë pasur dhe pronë? Pra si ka patur se kjo është problemi, se e di mirë ata që e akuzojmë për këtë që. Dhe, normalisht, këta dalin nga njërës pasi gjënë në një pronarë dhe janë pjesë në nomenklaturës së të majtës, si që ka dhe pjesë në nomenklaturës së djadës sa të duash. Nuk dua të vë asë një lojë ansie majtës apo të djadës. Qështja është, në që se e tërheqë SPAK-u në debat politik, ti e vretë SPAK-u. Dhe Rama e tërhoqë një debat politik SPAK-un, provokoi rënë Berisha, Berisha hëngre provokimin dhe doli. Dhe u bë pjesë e lojës Ramës për të politizuar kurthi, të shkenë pra, kurthi që zoti Rama po përpiqet të Berisha duhet bjerë në atë kurth. Zoti Berisha, Rama, unë Berisha nuk duhet të bjerë në atë kurth, sepse është një politikan shumë i vjetër, është një politikan me shumë eksperiencë, që reagon për shkak të SPAK, të dali të debatojë në mënyrë të tjera. Jo, s'ka problem, më mirë më pëlqen pas presidimit. Thjesht, çfarë kuptohemi? Berisha nuk duhet të binte të provokoj, ndonëse sulmi ishte shumë direkt dhe ai sigurisht nuk mundi shpangë sfidën. Berisha kushdo mund dali ta provokoj dhe ai deri për ministron. Kjo është natyra e tij. Aq më tepër kryeministin në këtë rast. Por sa më shumë të largohen nga SPAK-u, ta lënë punoj jashtë reflektorëve politikës, aq më mirë SPAK-u. Po dakord, po ju keni thënë që nuk ka punuar siç duhet në këto vite. Nuk është kjo një formë nxitse, gjithsesi. Unë dhe Klodiana dhe gazetarët dhe opinionistët kemi gjithë detet e botës të bëjmë analizat tona. Ne ju fletësojmë opinionin publik dhe ne nxjerrim konkluzionin mbi rastet në teren. Kur kemi thënë, kur kemi shprehur këtë paktënsi, afera e senatorëve ishte aty, dhe nuk ishte ish prinisë në Burg, nuk ishte asa që blaku në Burg, dhe nuk ishte në kërkim. Kishte 2 vjetë që rinte, nuk ishte në kërkim. Kishte fjetur ajo dosje, as Gugalja, dhe me duke që është meritë gazetarëve, një grupi gazetarësh, pra gjitha njërës janë në kërkim sot,
Dhe gjithë zinxhiri i përgjithësive ishte aty dhe ishte po ndryshke. Po, dakord. Do më the, e prova, një sekond patë. E kam fjalën, a nuk duhet parë kjo ndoshta dhe si formë nxitse për të bërë punën spaku siç duhet? Nuk është kjo mënyra. Kjo ishte pyetja. Sepse një kryeministër apo një lider opozite jep gjithë mbështetjen një strukture të drejtësisë. Çfarë do thotë mbështetje? E ke miratuar ligjin në kuvend, e ke krijuar këtë strukturën, i ke dhënë paratë që ka kërkuar, mjaftueshëm para për të jetuar në një vend si Shqipëria, janë njerëzit më të paguar. I ke dhënë mbrojtje shëndetësore, mbrojtje fizike, mbrojtje të familjes e tjera me radhë, i ke garantuar kushtet përshtatshme, godina e spakut është një godinë shumë e kushtueshme, është rikonstruktuar nga e para, i ke dhënë një qendër përgjimi, i ke dhënë një polici speciale e tjera me radhë. Pra si kryeministër, nuk ka rëndësi emri për mua. E ke bër funksionale dhe e ke përfunduar, pra ja ke dhënë të gjitha mundësitë. Po, atëherë zoti Zhenc, pse thoni që e vret spakun Rama kur merret? Sepse politizon. E bën të pabesueshëm. Është politika. Politika, okay. Po natro, jo, po se ka shumë. Dakor, po mirë, dakor, me që sot është më Rama me spakun. Edhe Berisha Omor, edhe Berisha Omor se u kundërpërgjigj patjetër. Politika. Këta janë më të mëdhej, këta janë më të mëdhej tani. Keni shumë të drejtë. Po pse e vret atëherë politika spakun? Sepse politizon. Pra, ja ta them. Më në qësëm leo këtë janë, 2 minuta. Ate, Rama, e pas e përdorte eufemizmin, që thoshte, a, ne jemi shumë dakord, ne kemi thënë, bravo Spaku, që dënoj dhe majtas, qovë dhe ish ministrin, qovë dhe ba atë deputetin, dhe godasim, ne s'kemi asin gjë, të tim bravo. Por, ne i themi Spaku. Tani kjo është loj fjallish, që pse ti nuk la vërteton akuzat i Departamenti Amerikanë i Shtetë ka për Sari Berishën, kush janë çështjet, është kjo, pse nuk investigon ti për presidentin, për presidentin nuk ka asgjë. A i thotë, pse ti nuk investigon? Pra, bën një ftesë dinake, dhe ajë dinake së gjënëm së shumë publike, thotë tani, mero ti me këtë, pra, a i kërkon ti vendosi agendën së pakut. Tani, duke lënduar Berishën, duke lënduar dhe Metën, Enkas, në mënyrë që dhe Berisha dhe Meta, të futen në loj, të sulmojnë Ramën, dhe ti thonë, a, ti shiva do pjesë të tua. Jo, mendoj që është lëndim. Ta thonë, një mbrava. Unë mendoj që zoti Rama futen në loj, futen në një kurt, për të mbrojtur publikisht, dhe spaku tani, duhet me të bëjë arbitrajë me disë majzës e djakë. Sa herë hynë mes interesat e politikës, aqëherë politika shqiptare ka treguar që mbron njëri tjetrin. Pra të gjithë këta, pavarësisht zënkave në publik, ne kemi parë që më pas, një moment të dytë, ka patur marrëveshje mes tyre. Besoj ju e mbani mend, Edi Rama dhe Ilir Meta bën akuza dhe kundër akuza pa fund për njëri tjetrin. Një gazetar, ama në një prill, një gazetar i bëri një pyetje shumë të mëndshme. Shkoi dhe marrëveshje me të në 2010. Më pëlqeu shumë një gazetar në konferencë për shtyrë me Rama dhe i tha, zoti Rama, ju që ftoni spakun të jetoj për Ilir Meta, për cilin rast e keni? Në 2013 që ishte në bashkëqeverisje me ju? Po, apo më pas, apo në 2017, apo 2017 kur e bëtë president? I dhatë votë për president, për cilin periud? Pra, praktikisht, këtu, kjo është një lojë e gjitha shumë qesharake, por unë dyshoj që Rama të bëjë një gjithë qesharake, gabim. Sepsa i e ka shumë të kolauduar skemën e veprimit dyfisht. Pra bën zhurmë për një gjë që shëtima dalit diku tjetër. Që të shma, në fakt, tu zhe i ka të drejtë, sepse zonë Rama... Nuk e di, a shma një apo jo. ...shmangur vëmëndjen nga diçka tjetër. Po, këtë parë lejmërimi, Rama, shfar ishte sot? Abash, abash, po shkon dhejt akuzës të politizimit të spakut. Këmë bani më këtë i përthem. Abash, abash, do akuzës spakun që po ha majtas në mënyrë tendencioze, po bëhet gati. Do të aty do të dalin. Çfarë është ky paralajmërim që dha zoti Rama sot? E ndjekim pak? Kallëzimet shkojnë nga njësia antikorrupsion dhe të shkojnë tjera dhe shumë shpejt do të keni kallëzime edhe për figura të Partisë Socialiste nga njësia antikorrupsion. Dhe do ta shikoni. Do të keni kallëzime atje, në SPAK. Kryetarë bashkijet Partisë Socialiste, që kanë turpruar Partisë Socialiste, dhe që duhet t'i kishte kapur më përpara drejtësia. Çfarë ishte ky paralajmërim, zoti Zhej? Leo, bëj vetëm një hap, një gjysmë hapi përpara. Ai ndiku prapë në këtë konferencë me shtyp, përmendi fjalët e Jezu Krishtit, i cili thotë,
derin të vdekurit, të varosin të vdekurit. Në fakt, e përgjysmoi dhe e tha si në vetën e parë. Do më thënë, ai i thoshte, kur i folën për Berishën, Rama, si Jezu Krishti, pra ai Jezu Krishti, thot, deri të vdekurit, pra deri Berishën të varos të vdekurit, pa të varos i detë e veta të vdekura. Por, Jezu Krishti vazhdon, po e janë i basmeje se unë janë drita dhe vërteta. Këtë nuk e thot, ai po e letë në kuptuar, pra, po ta marim në ligjerat të drejt, Rama thot, lërni të vdekurit, varosin të vdekurit, po ja, e janë i basmeje se unë janë drita dhe vërteta. Pra, më gjinoni, imaginoni se si ai e shef realitetin që rrethon dhe si e shef të tjerë. Pa, nuk përmbahet dot nga, po themi, nga ndjesia e onjë potencë, se gjithë pushtet shmërizë, o da përkëthenim ne. Nga i vjen kjo, nuk hyrë këtë se është emision tjetër, por me siguri ka kapur në një peshk rebel, diku nga jugu, ne dim, po nuk duan të janë djelin të keqen, se kush është, kjo ish Bashkiaku, ka qenë një person në cili i ka dalë bratë për balë dhe i ka bërë kashëllëk në thonjë, sepse i ka thënë që gjërat bëhen kështu dhe s'bëhen kështu, ka pasi për plasi për pune pedonale, se këtyre shpenzime mara mëndë se kjo bën për para fushadave, dhe ndoshta digniteti ti, se është me origjinë malësore e djali, malësore nga jugu, kuptohet, ndoshta a i ka vënë në shënjesët i ka thënë do të shkatroj. Janë dy dhe janë në Vlorë këta persona, që ky ka njërin e çon në spital, pa i pasaj u rikuperua. Tani bëhet fjalë për një tjetër. E kuptoj. Më qartë se kaq. Më qartë se kaq. Klodi, çfarë ishte ky paralajmërim? Atëherë do preferoja që të dyshoj se ndoshta nuk është. E kuptoj, e kuptoj. Urojt mos jetë fare se ndajt një tinë qëndrim me zhej që Zoti Rama shënjestroi në mënyrë direkte Zotin Leli, kryebashkiakun e Vlorës. Sepse debati mes tyre dhe përplasje mes tyre është përplasje e hapur dhe në dienin që unë kam është gati një kallëzim penal dhe ka një raport të kontrollit të lartë të shtetit ku në bashkinë e Vlorës pretendohet që janë gjetur shkelje. Tani se çfarë shkelje është gjetur, kjo mbetet për të parë sepse unë nuk e disponoj atë raport. Dhe pa diskutim nuk i lejoj vetes të them gjërat të pa provuara ose të paktën pa patur një bazë dokumentare. Problemi është që përpara se Zoti Rama i vura emër pra dhe raporti ekziston, unë nuk e disponoj gjej. Pra unë si gazetare nuk e disponoj që raporti ekziston, këtë sfidoj publikisht institucionin mund ta thotë dhe madje ftoj të bëj edhe reagim publik siç ka nisur bëj pas të fundit. Problemi është i tillë. Përdoset se disponon ti. Pa diskutime edhe shumë të tjerë dhe shumë kolegë tjerë. Problemi është që ku jemi ne sot? Jemi përpara fakti që në plazhin shqiptar, në bregdetin shqiptar po bëhet një masakër me pronat. Do preferoja që kryeministri sot të fliste për masakrën me pronat dhe do preferoja që sot kryeministri të fliste për dramën e madhe që po ndodh në kadastra shqiptare. Për këtë do të flasim njëherë tjetër. Lutem se nuk kam kohë dua. Vetëm një fjali. Dhe kjo historia kryebashkiakëve mendoj që janë peshë të vegjël në raport me korrupsionin që bëhet nga nivelet më të larta, nga ministra, ish-ministra, deputetë e tjerë me radhë. Pa diskutim që një kryebashkiak ka në dorë fatin e qytetit, ka në dorë shumë interesa, por është një cironk në raport me peshqit e mëdhenj të politikës. Ka një problem tjetër. E thash edhe vazhdoj ta them, Zoti Rama po godet me qitje të largët. Pse e them këtë gjë? Nga njëra anë pofton kundërshtarët e tij edhe spakun në kurth për ta politizuar dhe këtu pajtohet me zhejnë, dhe nga ana tjetër kam përshtypjen se me çfarë pozicion në spak brenda, Zoti Rama po e intimidon përmes deklaratave publike, sepse realisht janë disa dosje shumë të forta që mund të shkojnë edhe më lartë sa i përket të qeverisjes, por ama bie dakord një pikë me të, që edhe krimet e ndodhura në shkuarën duhet hetohen. Për këto dosje do të flasim në pjesën e dytë, kam vështirësi, të paktën për njërin prej tyre. Kështu që do të shkojmë në publicitet. Do të një gjë të vogël çon, unë nuk mendoj që bashkiakët e qyteteve të jugut, sëmbos Vlora janë cironka, por mendoj që në raport me ministrat dhe deputetët e kësaj shoqërie. Po, ato kanë imobiliare të cilat janë të frikshme për sa i përket vlerave financiare, ka dhe zhvillimore. Pra mund të gjenerojnë dhe mund të prodhojnë para pa limit. Por do të them këtë gjë që kjo mënyrë për të goditur një të vetin demek në emër të parimit të shkeljeve etj.
Ndërkohë që ne dim që ka të tjerë që kanë për shkelje të frikshme, por që kanë marrëdhënie shumë mira dhe shumë miqësore me radhë, është një kërcëni për gjithë bashkëpunëtorët e tij, të cilët do të kishin guxim, qoftë edhe në paradhomën e Kafkës tyre, për të bërë një debat publik me shefin e madh, sepse do të shkoheshin në mënyrë të pamëshirshme. Dhe ky do ishte një rast tjetër, pra ja jep këtë person, se thua si mish për top spavë, thotë hetoj këtë ja. Dhe del pasaj si kulluar dhe i mirë thotë që shkoni sa i mirë që jam unë, do më thënë nuk kurse jas të mitë. Tërko që e përdorë Kaçorelli atë për dy motive. Thjesht për të bërë imazh, dhe dyta për të kërcënuar të vetët që të rinë rjesht mos kenë guximin të hapin në gojën e publikë dhe të rinë mbaj shënime konkret aji. Kjo është një mënyrë e komandimit që ati i bëlqen dhe vena shqetson si shqiptarë. Duhet të shkojmë patjetër në një hapësirë publicitare. Në pjesën e dytë do të flasim për bosët shqiptarë në Itali, Dubai. Kemi siguruar disa dosje të rëndësishme. Kthehemi pas pak.